lexu librin. Pra, ky është libri. Nuk e kam shkruar, e ka shkruar Veroqa. Unë nuk kam shtuar asnjë fjalë. Ky është libri, ku ka kamera? Ky është libri i shokut Enver Hoxha. Je tash. Thot nuk duhet të jesh akademik, por vetëm lexues i vëmendshëm për të kuptuar se përpjekjet për gjenocid është nocion tjetër nga gjenocidi. Pra, na rezulton se shoku Enver ka lexuar libra të gabuar. Se kur e ka shku këtë libër, ka mund të mos e ketë lexuar, ndoshta edhe sot se ka lexuar, por pasi e kemi vënë në vëmendjen e që ka bën një gabim të rëndë, është dashur të merr të lexoj librin e duhur. Për shembull, të lexoj tekstin e titulluar Elementet e krimeve, Elementet e krimeve, që është dokument zyrtar, po e lexoj në mënyrë që të jemi sakt mos parafrazoj. Zyrtari që është dokument zyrtar i Asamblesë së Shteteve Anëtare të Statutit të Romës të Gjykatës Penale Ndërkombëtare, ku theksohet në mënyrë të qartë se kemi krim të gjenocidit kur në një autori ka vrarë një apo më shumë persona. Personi apo personat e vrarë i përkasin një grupi të veçantë kombëtar, etnik, racor ose fetar. Autori kishte për qëllim, pra, qëllimi është më rëndësi, jo sasia, jo numri, të shkatronte të tërësisht ose pjesërisht, e parashë edhe pjesërisht, këtë grup kombëtar, etnik, racor ose fetar. Tash, na del që shkruan libra, pa lexu librat e duhur për këtë temë. Pra, kur të shkruash për një temë të tillë, duhet të lexosh librat e duhur dhe jo të bësh lajthitje të tilla. Ajo që Enver Hoxha ka për detyrë tani, jo të bëj driblingje dëshpëruese, por të del para qytetarëve të Kosovës dhe të kërkoj falje. Thot, në kohën kur unë kam shkruar librin, nuk e kam ditë dallimin mes përpjekjes për gjenocid dhe gjenocidit. Tani falemnderoj shumë nismën socialdemokrate që na e solli në vëmendje, më tregoj që edhe pse nuk lexojmë libra, pas kemi lexuar librin e duhur. Jam lejohet me ndërhyjtje. Ne ta përfundoj se shumë e rëndësishme është, beson që kjo. Shumë e rëndësishme është. Pra, kjo ka të bëjë me statutin e Romës.